jashtë Kosovës. Jo, në qodra të në hasëri. Kështu që kofëci një njeri e ka bloku tërsisht procesin politik në Kosovë. Muj me folë rash 12 orë, ashtë Albin Kurti, me gaz lëtësjels, me gur, me gjoma, me flok, ty e lëndu policinë, tu e quajt policin ton ma zi se shkite sërbis, s'ka s'ka boj njëri. Milem, a ke thun, 5.000 erë që tu në emision, ke thun, më së të shinkun që ta të hujt, na kishim hongë, zdi qa dhe ishe, kashta, zdi qa këshim hongë. Ta shpëdhu shuk të tu, e ka shliru Kosovë, e ka shliru NATO, e ka shliru shuk të tu. Po, ti ta shpëdhu shuk të tu, a deri tje dhe ishe NATO, e ka shliru. Shumë gabim e ki, kur s'kum thonë, se bepi liris Kosovë s'kum thonë, shtu që këja, edhe që ta shokë, një sinjar këtë për mështë të shko NATO, ja për ishe, kishë më ngër kosht, pas di që fatë për fjole e përdoshe, një sinjar e ke përmenë që të. O, zotni, NATO ja ka vu kurorën, po kush e ka njës luftën, na NATO ja na e kena njës. Ju kullerat, më zbaj gore, ju pëmenoni si kjo proces ashtë, më s'ti shkoa dëmë demonci, më s'ti shenë kohë brezat, burgosurit politik, minator të trepqës, ademja shori, dhonor këpër procesi. Krejtë, më si përja shto, më s'tuj, më s'ti shenë kohë shok të mi, të kështë ungër Kastravica. Na kje kështë ungër Kastravica, po speca, po në Kosovë ashtë se shenë kohë. Më s'ti shenë kohë minator, është thonë, më s'ti shkon ademja shori, më s'ti shkon burgosurit politiku, ta është mi përmen kje edhe NATO. Nuk i fajo krenor së të kaurë të zela. Zbjerë sindomin e viti zela, se për Kosovën, Kosovën është luftu për 1913. Do më gati 100 vjetë. Kështu që mësu këthen viti zela, se pak të eshku do të dikush me vidu pushtetin e fshin historisë, do të s'ka pas ku gjopë, pa taj na jemi matë shumë. Ju i një ordë me parollën, ju i një ordë me parollën hojnat në burgë. Halal ju kovë që javë kanë dhohë juve mundësin tash me buaj gore. Mirë, hajde të kthejmë në temë dhe flasim për dialogun, zotë Zika. Flasim për dialogun. O, kome në nëshkru, kome në nëshkru. Prita, ta inkorporojmë kapashit. Hajde me që po insiston, se roller insiston të Zika. A kod në i njërin këtë bot, në qëfar vogë mund me mokë të Miloševićin e Tudjmanin, e Alija Izet Begovićin edhe Albin Kurtin. Albin Kurti në proporcion me qëta tre vetë është si kur pleshtë. Edhe kanë gjynjëzu në dejton Miloševićin e Tudjmanin e Izet Begovićin. 1.000.000 herë këmë thonë e pojri për sërisë. Litis ka thotë krenori, e Hasoni Hysini, unë që ka thamë. Kanë me gjynjëzu Amerikantë dhe Bruxelli. Dhe lindë pytja, e bekime thamë fillim fjollis vetë. Pse bujmë na dialog? Pse zhvillohet dialogu? Dialogu zhvillohet më orë të një marveshje ku edhe Bajdeni. Për vëshin njojë. Për vëshin njojë. Për thotë kompromisi dhe më shumë, a që shto? Për njojë të dësjet.